Çdo ditë lëvizjet nga Veriu në jug i bën me biçikletë. Bujar Terziçi, i cili është banor i Mitrovicës së Veriut, lirshëm përmes këtij mjeti kalon në uren e Ibrit, por ai lëvizje mbi këtë ur nuk mund ta bëjë me veturë. Prandaj kërkon që sa më shpejt të bëhet hapja urës së Ibrit. Ka vit më të mu, ka po, që me bu. Kjo mënyra politike e të nëve, e të ndërkomtorve, se në letë e këshim bu. Ndërkomtor, po në koqitin shumë. Se sa për këta nalë, ne këshim qërë heret. Hapjen e urës për presin edhe banor të tjerë të kësaj pjesët të Kosovës. Ska penges kur të vetëm kjo, se si me ardhë pe e urës tjetër se piksa njëjtësht. Ska të vëjë kur gjë, këto vetëm përmojnë mbyllën. Ska kur farë pengesës, automjetët cirkulojnë prapë se prapë, vetëm se duhet një boni rrëth. Kuvendi komunal në Mitrovicën e Veriut, në prill të vitit 2023, kishte marrë vendim që të bëhet hapja urës së Ibrit, por ky vendim vazhdon të mbetet në letër. Në popresëm zbatimin që në vendimin e kemi pru kuadrë kuvendit, sigurisht që nivelin më të lartë bisedot edhe qeshtja e qeljes edhe levizjen e lirë për automjetet, por sigurisht në të tërkomtar është fajsia, sepse ata faktikisht po shijet si po flitet për qeljen e urës për automjetet. Madje nga Bashkimi Evropian ishte kërkuar që hapja e urës duhet që të diskutohet në nivel të dialogut, por si pas njësit të rëthanave politike, Ibrahim Delia, një gjë e tillë nuk duhet të ndodhë. Për, sepse kjo është një qështje lokale, si dhe duhet këtu të regulohet, sepse në të kaluarën kam bërë marveshje, mirë pa të marveshje nuk kam pasur rezultat. Kurse, si pas asamblistit në kuvendin komunal të Mitrovicës së Veriut, hapja urës do të ishte një lehtësim për banorët e Mitrovicës. Por do të lehtëson të psikikisht jo vetëm të qytetarëve të komunitetit shqiptar, po të gjitha komuniteteve, besa do të relakson të edhe raportet politike ku blokimi i kësaj ure është bë aq me lagoman, do më thonë është bë tim shumë e mëdha. Edhe presidentja Kosovës të enjtën ka kundërshtuar që çështja urës të diskutohet me Serbinë, pasi si pasaj një gjë e tillë është shkelje e rëndë e suverenitetit e integritetit territorial të Kosovës.